Ka ordhur nga Italia për një qëllim. Francesco Favia, që është përfaqësues i kompanisë Unicart në kuadër të COS Group, po flet para studentëve kosovar në lidhje me një mundësi të rëndësishme për ta. Fol bashkëpunimit të kësaj kompanie italiane me Kolegjin Universum, të rinj që studiojnë infermierin mund të kryejnë praktik me pagesë në qendrat spitalore në Itali. Favia thot se kanë por arritjet në mënyrë se si funksionon dhe kjo ishte njëra ndër arsyet pse u përzgjodh Kolegji Universum që studentët e tyre të kenë këtë mundësi. Arritjet akademike të Universitetit Universum janë shumë të larta dhe kanë lënë një hapësirë dhe komoditet shumë të mirë në hapësirat akademike në vende tjera ku bashkëpunojmë. Universum është i vetmi universitet në Kosovë që e kemi këtë marrëveshje dhe do të vazhdojmë të kemi viteve në vazhdim. Për këtë mundësi janë të emocionuar vetë studentët. Do të ishte një eksperiencë edhe një praktikë edhe kulturën të e njoftën të Italisë, që është e ngjashme edhe me shqiptarëve, besoj që të t'ja kalojmë shumë mirë. Disa nga ta thunë se janë të kënaqur që mund të përfitojnë një përvojë evropiane. Mbas pari falënderoj Kolegjin Universum, i cili na jep mundësi shumë të mira për studentët, të tregoj eksperiencën time, ta bëj një eksperiencë. Puna praktike në Itali e studentëve do të zgjasë një vit e gjysmë dhe pas përfundimit pjesëmarrësit do të certifikohen me licencë italiane.